Bismillahirrahmanirrahim. Falënderimet, lavdërimet tona gjithmonë qofshin për Allahun xhalla shanuhu. Salat e selamet, përshëndetjet tona e dërgojmë pejgamberit Muhammed alayhi salatu wassalam, familjes së tij, shokëve të tij të ndershëm dhe mbarë atyre që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar televizionistë, vëllezër dhe motra, ju përshëndes. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Duke e lutur të madhen Zot për pranimin e ibadetet tona që i kemi bërë gjatë kësaj dite të sotshme, dhe duke e lutur të madhen Zot gjithashtu edhe për lehtësinë të ditëve të mbetura nga ky muaj i bekuar i Ramazanit. Po vazhdojmë edhe sonte me ligjëratat tona, me tematika të ndryshme në karavanin e Ramazanit të vitit 2020, duke lutur të madhen Zot që sadopak këto ligjërata në këtë kohë pandemie, në këtë kohë izolimi, të jenë vetëdijsim për gjithë neve, të mëdhaj e të vegjël, burra e gra, të gjithë sadopak përfitojmë nga këto ligjërata, nga këto këshilla të cilët për çdo natë pothuajse mysafirët tanë të cilët i kemi të ndryshëm mundohen me këshillat e tyre që janë të sinqerta, ato na i tregojnë. Sonte do të bashkëbisedojnë së bashku me mysafirin tim dhe të juajnë këtu nga studia e RTV-s e improvizuar në oborrin e xhamisë Sinan Pashës, në konakun e Sinan Pashës, për temën e unitetit. Një temë për cilën shumë flasim, një temë për cilën në përgjithësi, sa herë që i hapim televizionin, sa herë që lexojmë një shkrim në ndonjë portal në internet, do të gjejmë këtë fjalë uniteti. Mirë po, çka është uniteti? Çfarë vlere i jep feja islame unitetit? Cili është qëllimi i unitetit? Cilat janë ato mësime të marra nga Kurani dhe nga thëniet e pejgamberit alayhis salatu wassalam që flasin për unitetin? Neve si popull Kosovë, si kemi qenë kaluarën kur ka qenë në pyetje problemet tona në përgjithësi, dhe si jemi tash pas lirimit në këto 20 vitet e fundit. Pra, sa është uniteti tash dhe sa ka qenë të kaluar. Për këto dhe pikat e tjera sonte do të na flasin dy mysafirët tanë në studio këtu, Hafez Osman Efendi Bekteshi, imam në xhamin Sinan Katib. Hafez, mirë se keni ardhur. Gjithashtu me neve sonte është edhe kryemami i Këshillit Bashkisë Islame në prezant doktor Orhan Efendi Bislimaj. Orhan Efendi, mirë se keni ardhur. Mirë. Hafez Osman, jemi pothuajse kamisi i Ramazanit dhe në këto net kaluara pothuajse për çdo natë e munduar të marrim një tematik dhe atë tematik ta shikojmë jo vetëm nga ana fetare, nga prizmi fetar, por ta shikojmë edhe ta rrahim edhe nga ana shoqërore, ana sociale, në veçanti nga ajo bashkëkohore në cilën po jetojmë. Sepse shpesh ndoshta akuzojnë mediat se o xhallarët në përgjithësi po flasin veç për të kaluarën, kështu. A në realitet ato nuk janë vërteta, ne vedim shumë mirë pra kontributi o xhallarëve jo veç të kaluarën, por edhe tash edhe ato fjalë të cilat ju flasin njerëzve edhe për jetën e ardhshme që ta bëjnë. Uniteti, një temë që mund të themi sa është e vjetra që është edhe aktuale. Uniteti, një temë për cilën ndoshta më shumë të sot kemi nevojë. Uniteti, një temë për cilën ka folë jo veç Kurani, por edhe librat e tjerë të shenjtë para pejgamberit Muhammed alayhis salatu wassalam. Në veçanti Kurani ka rrah pak më shumë këtë tematik, sepse në kohën kur ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ashtu ka qenë shoqëria, popullata në atë kohë, si themi neve në gjuhën e popullit, pikë 5. Prandaj erdhi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me mësimet e tij të marra nga Zoti. Çfarë definicioni mund t'ia japim sipas fesë unitetit dhe cili është qëllimi i unitetit sipas mësimeve fetare? Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Fillimisht lavdi dhe falënderimet më kulmore janë për Allah, krijuesin absolut të gjithësisë, ndërsa salavatet, përshëndetjet më të përzemërta dhe më të sinqerta çdo herë dhe pa ndërprerje ja dedikojmë Muhamedit alayhis salam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë pasuesve të traditës së tij deri në ditën kur nuk do të ekzistojë më kjo gjësi. Pastaj më lejoni fillimisht ju falenderoj për ftesën. Një herit lutë Allahun e lartësuar që
të gjithë besimtarë musliman të pranoj agjërimin e tyre dhe të shpërblejë me shpërblimet më të mëdha të kësaj bote dhe të botës tjetër. Sa i përket temës në fjalë, sikurse e përmendët edhe ju doktor i nderuar, është një temë e rëndësisë së lartë për të trajtuar për faktin se është prej vlerave sublime të fesë islame dhe është prej shkaqeve kryesore të ngritjes së islamit si mesazh dhe muslimanëve si përquës të këtij mesazhi përgjatë historisë. Andaj nevoja e ngritjes së vetdijes së muslimanëve në përgjithësi e të muslimanëve të këtij nënqielli në veçantë është shumë e madhe. Kështu që trajtimi i kësaj teme meriton elaborim pak më të gjatë, por ne do të mundohemi për shkak të kohës së kufizuar të përmendim ato që janë më të rëndësishme për të ditur, pra si kritere bazë, të cilat burojnë nga Kurani i Madh dhe nga tradita pejgamberike Muhammed Mustafa alayhi salam. Historia dëshmon se çdo shoqëri e cila është ndërtuar mbi parimin e unitetit, ajo ka shënuar progres dhe ka avancuar në të gjitha aspektet jetësore. Ndërsa shoqëritë të cilat në gjirin e tyre e kanë kultivuar përçarjen, armiqsinë apo edhe vllavrasjen, janë prej shoqërive të cilat kanë shënuar regres të madh dhe një dekadencë e cila ka mbetur si njoll e historikut të tyre, e që shumë për këtyre shoqërive nga një shoqëri e pasur, e fuqishme dhe miqësore janë shndërruar në shoqëri të dobta, të varfra dhe armiqësore. Allahu i lartësuar në Kur'anin Famadh në shumë ajete kuranore na sinjalizon si mënyrë direkte apo dhe indirekte për unitetin. Një prej ajeteve kuranore është ku thot Allahu i lartësuar wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Pra imperativ kuranor. Kapuni për litarin e Allahut dhe kursesi mos u përçani. Ky litar, sipas komentimit të më të saktë, është libri i Allahut, por ka edhe prej sahabëve që kanë komentuar edhe Islamin në tërësi, sido që të jetë, kush kapet për këtë litar të gjatë, kapet poshtë për ngritje të lartë. Pra uniteti i cili buron nga respektimi i Kuranit si burim dhe si sistem jete, çdo herë ka prodhuar qetësi shpirtërore si tek individi i cili ka manifestuar unitet, gjithashtu tek shoqëria e cila është karakterizuar me një gjë të tillë. Allahu i lartësuar sa herë që flet për punët e mira, për aktivitetin shoqëror, i drejtohet muslimanëve në shumës. Ja ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa rasulahu wa la tanazu. Atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum. O ju që keni besuar, nënshtrojeni Allahut dhe të dërguarit e tij, si dhe udhëheqësve tuaj prej jush. Ose kur i ka përshkruar besimtarët dhe shpërblimin e tyre, e ka përdorur gjithashtu formën e shumësit. Innal ladhina amanu wa amilu salihat, ata të cilët kanë besuar dhe kanë vepruar punë të mira. Kanat lahum jannatul firdausi nuzula, për ta si vend zbritje do të jetë xhenetul firdausi. Ndërsa kur ka folur për njeriu, për nga ana e dobët e tij, për nga pafuqia e tij, për nga ngutia e tij, e ka përmendur në njerëz. Sikurse ja ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim, o ti njeri që të bëri ty të mashtrohesh ndaj Zotit tënd bujar, ose o kana al insanu ajula, njeriu është i ngutshëm, o khuliqa al insanu dhaifa, njeriu është krijuar si krijesë e dobët. Pra çdo herë ka përmendur në njerëz, pikërisht për të përçuar mesazhin e fuqishëm tek ne se atëherë kur ne jemi së bashku, atëherë kur ne bashkë veprojmë, bashkë ndjejmë, atëherë kur ne bashkë punojmë, çdo herë do të kemi vlera. Ndërsa sa herë që ne vetmohemi ose mundohemi të jemi vetanak në veprimet tona dhe në projektet tona jetësore, do të shpërfaqet dobësia jonë, pafuqia jonë, do të shpërfaqet edhe ajo ana e përfatkeq edhe mendje masies tona apo egoizmit ton, i cili nëse ushqehet, atëherë nuk shet të mirë përpara vetes dhe verbohet pothuajse
tërësisht përballë këtyre vlerave. Gjitha obligimet që ne i kemi, apo shumica prej tyre, janë të obliguara nga ana e Zotit të kryen edhe kolektivisht, sikurse namazi i xumas për shembull, ose namazi i bajrameve, ose dhe muaji i bekuar Ramazanit, cilën gjendemi aktualisht. Por këto na tregojnë për atë frymën unifikuese dhe koordinuese mes besimtarëve, të cilën e kërkon Zoti në mënyrë të prerë. Jo rastësisht jemi obliguar që ta falim namazin e xumas kolektivisht. Jo rastësisht gjithë besimtarët anë kanë globit e agjerojnë me po të njëjtat rregulla dhe norma muajin e bekuar të Ramazanit. Jo rastësisht besimtarët anë kanë botës, kur të vijë koha e kryerjes së pelegrinazhit të haxhit, të gjithë pa marrë parasysh se për nga vjen, pa marrë parasysh se çfarë race apo çfarë kulturë dhe gjuhë përfaqëson, ata janë të unifikuar si në pamjen e tyre të jashtme, ashtu edhe në kryerjen e ritualeve brenda haxhit, por edhe duke i thënë shumë prej lutjeve të përcaktuara nga ana e Zotit dhe të mësuara nga ana e Muhamedit Mustafas alayhi salam. Mënyra se si Allahu e edukon muslimanin në Kur'an drejt frymës unifikuese është e veçantë. Për arsye se Allahu i lartësuar këtë çështje e konsideron si çështje kryesore për të ngritur njeriu si individ dhe si shoqëri. Por nuk ka mundësi krijesa njerëzore të arrijë as devocion për nga ana shpirtërore, as pjekuri për nga ana mendore, as fuqi për nga ana trupore, as zhvillim për nga ana ekonomike e politike, në qoftë se nuk edukohet në frymën unifikuese. Aty kur nuk ka unifikim, ka përçarje. Dhe këtë dëshmon më së miri fjala e Zotit, ku Allahu thotë në Kur'an: "Wa atiiu Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u." Respektoni Allahun, pra duke treguar në shtushmëri të vërtetë ndaj tij dhe të dërguarin e tij, dhe kurse si mos u përçani. Madje sqaron edhe pasojën: "Wala tanaza'u fatafshalu." Sepse kur ju përçani, me automatizëm dështoni. Shkronja f në gjuhën arabe nënkupton pasojën e menjëhershme. Fatafshalu. E kur të përçani, wa tadhhab rihukum. Atë përveç se kjo përçarje lë pasoja të mëdhaja të çorientimit gjithshoqënor, gjithashtu edhe humb fuqia juaj që i kishit pas dikur. Humb nami juaj nëse eventualisht e keni gëzuar atë. Pastaj përfundon ajeti kuranor: "Wasbiru inna Allaha ma'as sabirin." Mirë po duroni, nga se Allah është me durimtarët. Pra Zoti xhelle xhelalu na mëson që ne duhet shoqëritë tona t'i edukojmë mbi kriterin e durimit, dhe jo mbi kriterin e mospranimit apo të përçarjes mes nesh. I durueshmi është në gjendje të i kalojë të gjitha problematikat eventuale. Prandaj Allahu i don durimtarët, sepse i durueshmi çdo herë arsyeton, mbulon, i durueshmi çdo herë i te kalon problematikat, mundohet t'i zgjidh ato dhe t'i minimizoj sa më tepër ato, dhe kurse si nuk lejon maksimizimin e tyre apo edhe çorientimin e shoqërisë si pasojë e këtyre problemeve evidente. Në qoftë se i kthehemi mënyrës se si është bërë obligim edhe agjerimi, edhe zekati, por edhe haxhi, dhe kohës e kuptojmë se ato janë bërë obligim në Medinë, jo në Mekë. Pikërisht pra në kohën kur është formuar shoqëria islame dhe në kohën kur ka lindur fryma e bashkëpunimit kolektiv. Jo sikur se ishte në Mekë, ku pengesat e krijuara nga mushrikët, idhujtarët e Mekës, ja pamundsonin muslimanëve unifikimin mes tyre në adhurime. Dhe në një farë mënyrë mund të themi se ishte një manifestim i islamit individual, por në Medinë ishte krejtësisht ndryshe. Ne gjatë kryerjes së ibadeteve tona karshi Zotit manifestojmë unitet, e adhurojmë një Zot të vetëm, e i përmbahemi një libri të vetëm, Kuranit, e pasojmë një të dërguar të vetëm, Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, orientohemi drejt një orientimi të vetëm, që është kibla e mirë njohur për besimtarët. Pra në asnjë mënyrë, në asnjë rrethon nuk i arsyetohet muslimanit përçarja. Madje kur i qasemi Kuranit e vrejmë se
elementi përçarës dhe armiqësues nuk është element qenësor i Islamit, por është i adoptuar. Për këtë dëshmon ajeti kuranor ku thotë Allahu: "Wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayinat fa ulaika lahum 'adhabun 'adhim." Pra mos e bëni sikur ata që u ndanë dhe u përçan, sepse një gjë e tillë nuk ju përket juve. Ju nuk keni të bëni me armiqësimin, nuk keni të bëni me përçamin. Këto nuk janë islame. Pra kjo është kulturë tjetër puj. E në qoftë se ju i adoptoni këto kultura, këto elemente përçarëse dhe armiqësore, fa ulaika lahum 'adhabun 'adhim, atë për këta do të ketë dënime të dëmshme, sepse Allah është i drejti absolut. Për aq sa ne të praktikojmë prej vlerave islame, për aq do të shpërblemi. Dhe për aq sa ne të marrim prej qarqeve të ndryshme jo islame, të cilat bien në kundërshtim me vlerat islame, edhe do të ndëshkohemi, nga se kjo është drejtësia absolute e Zotit Xhelel Xhelalu, ku i miri shpërblehet dhe jo i miri ndëshkohet varësisht nga veprimet e tyre. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ishte modeli i unifikimit të shoqërisë ku ai e kumtoi mesazhin islam, por edhe të shoqërive tjera ku ai e përçoi këtë mesazh tek ato shoqëri. Mjafton për argument fakti që i dërguari i Allahut aq ishte i kujdesshëm saqë edhe në udhëtimet më të thjeshta sahabët nuk i lejonte që të uleshin në largësi apo në distanca të largëta. Madje në një prej haditheve u thoshte: kur të uleni në rrugica dhe në lugina të ndryshme, uluni afër njëri tjetrit dhe kurse si mos u largoni për një tjetrin, nga se kjo është nxitje për djallit të mallkuar. Pra, distancimet fizike që mund ndodhin tek sahabët i konsideronte si mundësi lehtësuese e arritjes së misionit të djallit për t'i përçarë muslimanët. Pra nëse nuk i lejonte sahabët, që ishin gjenerata e artë, më të diturit, ata që patën mundësinë e përfitimit në mënyrë direkte nga më i dashuri i Zotit, nga krijesa më fisnike, megjithatë nuk i lejonte që ata të uleshin qoftë edhe në udhëtime të shkurta apo në pushime të caktuara, të uleshin larg njëri tjetrit. Atëherë si është puna me ne? Ne të cilat jetojmë 1440 vite pas tyre, ku elementet e mundësisë së përçarjes janë shumë më të mëdha, ku shkaqet mundësisë së përçarjes mes besimtarëve janë shumë më evidente. Gjitha këto, kur t'i kemi parasysh, e kuptojmë se çfarë rëndësie të lartë i kushton Islami çështjes së unitetit. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam në shumë raste i porosisti sahabët duke u thënë se uniteti është primar. Unitetin duhet ushqyer dhe kurse si përçarin. Aleikum bil jamaa wa iyyakum wal furqa. Ruani xhamatin, pra ruani bashkësinë, ruani shoqërinë kolektive dhe kurse si mos lejoni që të ketë përçarje mes jush. Pastaj tha: inna Allaha yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalatha. Allahu është i kënaqur ndaj jush me 3 gjëra dhe është i pakënaqur me jush me 3 të tjera. Tha: fa yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Ai është i kënaqur me ju kur ju e adhuroni vetëm atë, duke mos i bërë atij rivalitet, duke mos i shfaqur ortakri në adhurim askë dhe asgjë. Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'a. Dhe të kapeni, pra është i kënaqur me ju kur ju kapeni për litarin e Allahut, pa për Kur'anin, për Islamin. Wa la tafarraqu, dhe kur ju nuk përçaheni. Pastaj tha: wa yakrahu lakum qila wa qal wa kathrat as-su'al wa idaat al-mal. Dhe urren prej jush thashë thënat, pastaj pyetjet e panevojshme dhe të shpeshta, si dhe humbjen e pasurisë. Në një për haditheve tjera thot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: aleikum bil jamaa wa iyyakum wal furqa fa inna ash-shaytana ma'al wahid wa huwa min al-ithnayn ab'ad. Fa ruani xhamatin, pra ruani shoqërinë, kolektivitetin apo kredibilitetin kolektiv, dhe kurse si mos u përçani, nga se shejtani është me atë që është i vetëm, me egoistin, me të vetmuarin, me vetanakin, dhe me ata që janë 2 vet është shumë larg tyre. Pra, nëse 2 vet bashkohen, shejtani është shumë larg tyre. Sa më shumë që të bashkohen kokat e muslimanëve, aq më larg djalli me misionin e tij është prej tyre.
Pastaj Resulullah sallallahu alaihi wasallam ju tha njerëzve në përgjithësi dhe jo vetëm muslimanëve, ja ju an-nas, madje 3 herë përsëriti, aleikum bil jamaa wa iyyakum wal furqa. Pastaj tha al jamaatu rahma wal furqatu adhab, xhamati apo bashkësia, uniteti mes jush është rahmet nga ana e Zotit xhel xhelalu, ndërsa përçarja është ndëshkim nga ana e tij, dhe për këtë ka shumë argumente që e dokumentojnë madje edhe historikisht. Shpërndajmë vërtet gjithë ato që i thotë qoftën nga ana historike, atë elaborim që e banët, po edhe këto thënie profetike, edhe ajetet kuranore na bëjnë me dije që uniteti nuk është lënë në dorën tonë, e duam apo nuk e duam, po siç e pam edhe nga mësimet kuranore është një obligim që muslimanët duhet ta kenë, pra duke fillu prej familje më të ngushta e më pas duke dalë sa më gjerë në mbar shoqërinë. Po ajo që e shohim në realitet, Orhan Efendi, e dim shumë mirë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, siç përmendi edhe Hafiz Osmani, gjithë këto thënie cilat i ka thirrë njerëzit për unitet, në gjatë kohës së tij ka pas një unitet dhe njerëzit janë munduar sa dhe pak jo për mia bë çifin pse ka thënë pejgamberi ose pse ka kërkuar Zoti, mirë po me çunë në vend atë urdhën të Zotit edhe të shokut ty në pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po pas vdekjes së tij ndodhin ato përçarje që mund të themi që hala sot e kësaj dite përçamje kemi nga më të ndryshmet në mesin jo të këtë botës, ajo që më na intereson pra më shumë të themi në mesin e muslimanëve. Dhe në shumë të në rasteve këto përçamje shfrytëzohen nga të tjerët edhe për dukuri tjera që mund përhapen me një shoqëri. Neve si musliman që jemi, dohon pas tërë ati elaborimi që bëri me ajete me hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, a na ka hije kjo përçamje që shihet në mesin e popullatës tonë, qoftë përçamja që vinë duke filluar nga ato partitë politike, po edhe në ndasitë e tjera të cilat i shohim në shoqërinë tonë. Si duhet të jemi pasqyrë para të tjerëve, ashtë që edhe na tha Hafiz Osmani. Bismillahirrahmanirrahim. Faleminderit për pyetjen. Edhe ndëgjojmë edhe Hafiz Osmanin, me të vërtet na sjellën një mori ajetesh e hadithesh shumë të rëndësishme për atë konceptin teorik të unitetit si vlerë islame, si një fakt do të duhet të ishte edhe do të jetë si tipar i muslimanëve. Se nëse dikush e ka një shembull për ta promovuar, për ta zhvilluar unitetin, këtë shembull e kanë në dorë muslimanët. E kanë pikërisht atë uvertyrën e personalitetit të pejgamberit alayhis salatu wassalam, edhe mënyrën se si ai është sjellur, se si ai e ka ndërtuar konceptin e unitetit në shoqëri. Se ajo që ja thatë në para 2-3 netësh kur e patëm një mysafir të mullafetajnë që ishte pikërisht për pajtimin e gjaqeve nga tresave. Uniteti nuk është si qëllim vetvete, por është i rëndësishëm për zhvillimin e shoqërisë, që përmendi edhe Hafiz Osmani. Edhe populli ynë pa të filluar të bëjnë një pajtim të gjaqeve nga tresave, jo sa për të kryer një punë, por për të unifikuar, për të kthyer një unitet brenda kosovar, brenda shqiptar, në mënyrë që një problematik, një okupator të egër që kishmi përballë, në atë front të jemi të përbashkët kundër tij. Edhe vërtet u tregua suksesshme. E si musliman, nëse shohim edhe duhet pak t'ja hedhim një shikim se si edhe ato që përmendet edhe se shpeshher partitë politike ndoshta bëhen arsye shkak për përçarje brenda muslimanëve. Duhet po flasim për unitetin si vlerë islame. Nuk po flasim për unitetin brenda shoqërisë njerëzore, në përgjithësi se mund ta çet në tema tjera dhe në çështje tjera profesionale, por brenda muslimanëve.
Veç nëse shohim, unë do t'i tërheqi disa paralele, ashtu si që është ndërtuar uniteti, edhe do duhet të ndërtojë edhe tani uniteti. Nuk është ajo maksima kot që shumë djetare e përdorin, me ato që është përmirësuar gjenerata parë, po me ato të njëjta duhet përmirësohemi edhe ne. Se nuk kemi alternative dhe ndonjë platformë ma adekuate, ma ideale që na bie tamam si shoqëri, si njerëz, si brez, si civilizim e si kulturë. Esenca apo ai bërthama e unitetit brenda muslimanëve është pa dyshim besimi në Zotin. Po këtë besim të Zotin mos ta marrim kështu si një rutinë. Pejgamberi alayhis kur ka shliruar Mekën që ka ndodhur pikërisht në Ramazan. Në Ramazan ka ndodhur dhe në Qabe i ka gjetur dikun afërsisht mbi 360 idhuj, aso puta idole që shoqëria asaj kohe ishte mbërthyer në adhurim ndaj tyre. Secili fis, secila familje kishte nga një idhull që e adhuronte. E çfarë bëni pejgamberi sa? I rrënoi të gjitha, edhe të gjithë u tha se ne jemi musliman. Na bashkon një besim, na bashkon një Allah, na bashkon një kible, na bashkon një Kur'an, na bashkon një fe, na bashkon një pejgamber. Dhe s'kemi nevojë përveç se ishin bestytni, ishin besimet kota, politeizëm, idhujtari, e që ishin të dëmshme, madje edhe vetë logjika nuk mund t'i arsyetoj në asnjë formë, por mbi të gjitha ishte ai akti sublim, akti themeltar që e promovon atë unitetin brenda muslimanëve. Në instancë fundit, pavarësisht dallimeve plasaritjeve që mund t'i kemi, po jemi musliman. E kemi një yndyrë. E para pra ishte besimin në Zotin që musliman t'i bashkon. Edhe kjo është nëse gjithçka ka një kulm, kjo është mbi kulm. Në maja e asoj piramidës që duhet të bashkoj, e ombrellës që duhet ne të rashtohemi në të. Por e dyta që ndërtoi pejgamberi alayhis salam dhe platforma e fesë islame në përgjithësi, unitetin, se nuk mjafton vetëm ta promovojmë, përkatësisht ta trumbetojmë unitetin. A mos të gjejmë edhe shkallë se si të ngjitemi deri te uniteti. Shumë ta kemi një strategji, një platformë se si të ngjitemi te uniteti. E këtë platformë e kishte në dorë vetë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Besimin në Zot ishte ajo maksima që duhet të rreshtohen të gjitha subjektet, e për cilën askush s'kishte dilemë. Shkalla tjetër që na mundson për me arrit me shku drejt unitetit, tash kanë qenë ajo përgatitja e individëve nga aspekti shpirtëror që ta pranojnë diversitetin e mendimeve, të kulturave, të tabiateve, të tekeve, të individualiteteve të ndryshme. Thjesht që njerëzit në parim në sens të ushqejnë një dashuri parimore ndaj tjetrit, pavarësisht ato që i ka si mangësi njerëzore. Jo ta urrejmë se nuk është njëmi, është tjetër, por ta duam si njerëz, është krijesë e Zotit. E as më tepër është edhe musliman. Edhe kjo është ajo që e brumos, na e brumos bindjet tona, idet tona, mentalitetin, mendsinë, botkuptimet tona për ta promovuar unitetin. Si? Për shembull, po marrim se ka shumë hadithe në këtë rrymë, tash unë dola në këtë anën tjetër, ato shumë me rëndësi që e përmendet ju Hafez Osman. Pejgamberi alayhis salam thot në ditën e gjykimit, ka disa njerëz të cilët nuk janë as pejgamber, nuk janë as dëshmor, por që kanë pozitë shumë të rëndësishme tek Allahu
madje që edhe pejgamberët dhe dëshmorët ua kanë lakmin atyre. Edhe i thanë sahabët, e na tregoja Resulullah, kush janë ata? Pejgamberi alayhis salatu wasalam i tha, ata janë ata njerëz që në këtë dunjë, në këtë botë, kanë ushqyer një dashuri për njerëzit e tjerë, e pa i lidhur asgjë, as farefis e as ndonjë interes i përbashkët. Këta njerëz, thot pejgamberi alayhis salam, në ditën e gjykimit, do të jenë dritë e mbi dritë. Pra do të jenë dritë e mbi dritë. Nuk do të friksohen kur të tjerë do të friksohen, e as nuk do të merrohen apo piklohen kur të tjerë do të piklohen. Edhe lexojnë fund ajetin e Kuranit, Ela inne awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ta janë ata të dashurit e Allahut, e për të cilët nuk ka as pikëllim e as frikë në ditën e gjykimit. E plot hadithet e tjera të pejgamberit alayhis salam që promovojnë la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Askush nuk e ka besimin e plot, askush nuk është musliman si duhet, gjesa nuk e don për tjetrin ata që e do për vete. Një gamë e madhe e haditheve mundohen të flasin shpirtet njerit që pikrisht ato paragjykimet, ato djallëzi shpirtërore, ato inatet, ato hasetet e zilit që bën hipotek e keqe, pengesë për unitetin mi hegë mbrënda muslimanëve. Atë tolerancën e mendime, atë faljen, atë pajtimin, kreta këto si vlera që Islami i promovon për njeriun, janë të nësishme të përjetohen, e kur përjetohen në formën originale tyre, atër ndihmojnë në tekalimin e hidhërimeve, që shpesher bëhen edhe arsye për jo unitet, për plasaritje, për përqare. E treta një shtyllë, edhe me këta duhet ta mbylli në këtë herë fjallën time, që ndalidhet pikrisht me ato që përmendja dhe Molla Faruku. Ju e dini fort mirë çfarë ishte besimi në Zotin, përgatitja shpirtërore e njerëzve, edhe el asabije, ai fanatizmi arabik fisnor. Ishte shumë, atëherë ka qenë një gangren në shoqëri, se njerëzit janë udhëhequr me baraktarizmat fisnor. Edhe kanë thonë se unë jam i filan fisit, dën çfarë fisi unë jam, çfarë prejardhe unë kam. Unë jam më mirë se ti, veç pse jam i këtij fisi. Kanë filluar të lavdrohen me prejardhen fisnore. E që na kemi shumë hadithet pejgamberit alayhis salam që i rrafshon këtë sene, se s'ka njëri që mbash a priori më mirë për shkak të prejardhës së fisit, gjesa mund të jesh njëri mund të mos krahasohesh nga vlerat islame me atë person të cilët i lavdrohesh. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Si kriter i madh i Zotit ka vendos. Nuk ka e përsi arabi ndaj jo arabit, i barë ndaj të ziut, a tjetin e kytit, por është i kriter. Veç me devotshmëri. Allahu njerëzit as nuk maten me kile, as me ngjyra, as me atë aspektin e dukjes së tyre të jashtme, por maten me vlerat e me nivelin e njerëzishmëllëkut, e të fetarizë, e të devotshmërisë, e të çështjes konstruktive çfarë udhëheqën shoqëri. Me këto vlerësohet tek Allahu. Besimi mbi gjitha, edhe këto tjera se sa është i dobishëm për shoqërinë. Kur e ka rrafshu këta, kanë pa njerëzit se e kanë hek si një gangren, si një hipotek për bashkim. Sot për shembull, apo teoria e Martin Luther Kingut në SBA. Për shembull, ata deri në shekullin e 20 deri në shekullin e kaluar kanë vujt për kësaj epërsie racore, që dikur i feja islame veç pejgamberi alayhis salam këtë element të disunitetit, këtë element të disintegrimit shoqëror e pa të rrafshuar. O dasht një Martin Luther King me ardhë dhe mi tregu njerëzve ti hekim këto të sjellmi me drejtësi para njerëzve. Të gjitha ato mosmarrëveshje që i kemi mbi bazën e racës, të etnisë, të gjinisë, duhet i heqim
dhe që të bëmë të gjithë për ndërtimin e shtetit e shoqërisë. Edhe kështu pa të ndodhur, emri i tij është i njohur, por te na plot njerëz, plot musliman, kapën pas tash asaj përkatësisë jo fisnore të pejgamberit që parafasisht mund të jetë e njëjtë sikur sot, vetëm që tipologjia pak ndryshon. Nëse ata dikur e kanë pas baraktarizmin fisnor, sot mund ta kemi baraktarizmin partijak. Muslimani me musliman nuk folin, pse? Se i kanë shenjtëruar idealet partijake. Shumë vërtet. I kemi shenjtëruar idealet partijake. U kemi dhënë edhe liderëve, edhe atyne dokeve partijake, politike, u kemi dhënë shenjtëri. U kemi dhënë fe. Bile sot sociologjia flet për fenë civile që çarkullon gjithandej në përballë. Feja civile kësaj parafasisht. Kur njerëzit pa hetueshëm kanë rënë në kthetat e shenjtërimit të një personaliteti, të një partije e kutadi. Madje është punë psikologjike, e kam lexuar dikund. Se kur njeriu diçka don, qoftë një lider, qoftë një subjekt partijak, edhe të metat nuk ja shef mo, edhe e kundërta. Kur nuk e don, janë vesh të metat edhe nëse nuk i ka. Nësë sot, edhe nëse ta zom, gabon një lider politik, gabon një parti në platformën politike, nuk kemi në gjendje ta kritikojmë, ose ta analizojmë fillim, ta analizojmë se ka nevojë për kritikë. Pra jemi objektiv. Objektiv jemi. Por çka, pse po e kritikojsh ti partinë teme, unë partinë tënde, jemi në gjendje mu hasmu në mes veti bilgari hak, pa pas nevojë. E vjen koha dikur i kalon këto sene, e pastaj hasmëria e inatet e dhënimet mbesin, po mbesin edhe njerëzit na kemi sentiment kur hidhrohesh me dikant, pastaj edhe shkakton nervozizëm, me shqetësim, me bilgari hak, po mbi gjitha janë të rrezikshme për vetë të konceptet besimore të njerëzit qytetarëve. Ideja është që këto do t'i marrin me objektivizëm. Nuk ka njeri të pagabuar, nuk ka platformë tjetër të pagabuar. Kurani famlart është fjala e Allahut që është i pagabuar, pejgamberi alayhis salam me direktivat e Allahut i pagabuar. Qertë janë, sot është një koncept madje edhe vetë autori që shkruan një libër, e që në kohën e tij ka ndërmarrë në mënyrë të pavarur të gjitha mekanizmat me qenë sa më sakt, ku shkoi mas një javë kritikon vetën. Ana çaq shumë do të krijojmë urrëtie instancë fundit të nuk janë gjëra të lejueshme. Nuk u zëm ti urrejmë njëri tjetrin. Faleminderit se zota pak rrimë. Vërtet, të që i përmendet sadopak na bën që të vetëdijsohemi për ato inate që i marrim, qoftë ato siç përmendën kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, për ato fanatizmat ose ato kapjet për inat tjetrit, dhe mandej duke u krenu me atë familjen e tij, me fisin e tij dhe me gjanat cilat ishin të kaluar në kohën e ignorancës. Mirë, po shumë prej tyre ende i vrejmë, edhe në kohën tonë janë pothuajse sikur të jetojmë para 14 shekuj ose hala më larg që i gjet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Hafez Osman, ajo që po du me dal pak më larg te uniteti, tash neve musliman, Kurani edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thirrë përgjithë për unitet. A mund të themi se uniteti që u përmend se është rrugë e lavdis, është rrugë në cilën njerëzit kanë përparuar, por a mund të themi që me unitet njerëzit mund të ndërtojnë të ardhmen e tyre dhe mund të jenë të civilizuar në çdo aspekt? Po, para se të desha vesh të ndërlidhem me kryimamin e nderuar për konceptit që e dha përgjithsisht, e që kjo ndoshta me dy fjalë e përkufizon Omeri radhiyallahu anhu, normalisht si një prej nxënësve më të dalluar të Muhammed Mustafas alayhi salam, dhe si një prej njerëzve më të pjekur në konceptimin dhe perceptimin e Islamit si mesazh në tërësi dhe në praktikimin e këtij mesazhi në praktikën jetësore. Ai u thoshte, sidomos në kohën e udhëheqjes së tij popullit, la islama illa bil jamaa. Nuk ka islam të mirëfillt
përveç se me shoqëri kolektive. Pra e ndërlidhte ekzistimin e islamit të mirëfillt me ekzistimin e unitetit mes besimtarëve. Pra kaq kishte pesh kjo tek sahabët, e që realisht nuk e kemi konceptin e njëjtë ne në ditët e sotme. Uniteti që sot thirret apo që trumpetohet është më shumë formal se sa përmbajtësor, nga se në praktik mungon kjo unitet. Por ajo që t'jep shpresë është pikërisht pra ky emision dhe shumë të tjera dhe thirrjet e shumë xhallarëve, si në këtë vend ashtu edhe në vende të tjera, të cilët mundohen t'i afrojnë radhët mes besimtarëve dhe mundohen që këtë unitet ta qartësojnë deri në atë mas sa që mos të mbetet asnjë shibël dyshimi tek dikush se Islami promovon diçka tjetër përveç se bashkimit dhe tolerancës mes njerëzve. Allahu xhelle xhelalu në momentin kur e ka zbritur Kur'anin dhe kur e ka dërguar Muhammed Mustafan alayhi salatu wassalam, detyrimisht nënkuptohet edhe urdhërimi i praktikimit të unitetit në jetën tonë. Prandaj Allahu xhelle xhelalu nuk le hapësirë të diskutimit për ndonjë mënyrë apo rrugë tjetër përveç se rrugës së përzgjedhur nga ana e tij. Wa anna hadha sirati mustaqima. Kjo është rruga ime, për rruga e përzgjedhur nga ana e Zotit, jo nga dikush tjetër. Nuk ka thonë as rruga e pejgamberit tim, sepse dikush mund të mendonte se është e përpiluar nga ana e Rasulullahit. Por jo, kjo është rruga ime e drejtë, e ka përforcuar akoma më tepër. Fattabi'u, andaj pasoni ata. Çfarë të pasojmë? Ta pasojmë këtë rrugë duke kultivuar këtë unitet. Wala tattabi'u subul. E kurse si mos i pasoni rrugët tjera, fatafarraqa bikum an sabili, sepse ato ju përçajnë nga kjo rrugë, ju largojnë nga kjo rrugë dhe ju distancojnë prej kësaj rruge të vërtetë. Muslimanët duhet ta dinë se referenca kryesore e tyre për zgjidhjen e të gjitha problemeve është Kurani, pastaj është edhe Sunneti apo tradita pejgamberike Muhammed Mustafas. Dhe prerazi dhe qartazi përmendet edhe në Kur'an. Shikoni sa bukur Allahu me një ajet kuranore përkufizon gjithë të që ne po e themi. Ja ayyuhalladhina amanu, o ju që keni besuar, sikur se tham pra, po thret në shumës për të na treguar se vlera grupore dhe kolektive është atë kur ju jeni bashkë. Atiu Allahe wa atiu Rasul, nënshtrojni Allahut dhe nënshtrojni të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Wa ulil amri minkum, dhe udhëheqësve tuaj prej jush, pra pejgjirit tuaj. Këtu udhëheqës konsiderohen edhe udhëheqësit shtetëror, po edhe udhëheqësit fetar, pra dietarët, xhallarët e kështu me radhë. Pra nuk ka mundësi të jetë nënshtrimi ynë i duhur ndaj Zotit dhe ndaj dërguarit të Zotit nëse ne nuk i nënshtrohemi me dëgjueshmëri edhe udhëheqësve tan fetar. Pastaj çfarë thot? Wala tanaza'u fatafshalu. Dhe mos u përçani, nga se do të dështoni, o të theberi hukum, e kur të dështoni, atë ju largohet fuqia dhe ju largohet nami që e kishit. Pra, e vetmja mënyrë e kultivimit të unitetit në mesin e besimtarve është nënshtrimi ndaj Allahut si kriter parësor, pastaj nënshtrimi ndaj të dërguarit të Allahut dhe së treti nënshtrimi ndaj udhëheqësve fetar. Dhe unë këtu dua të ndalem. Çfarë do të ndoshta? Dua të ndalem se këtë shkuptimi më i madh që bëhet sot, ndoshta edhe e iniciuar nga çarqe të ndryshme, me qëllime jo të mira përballë Islamit, mundohen që institucionin e udhëheqësve fetar ta zbejnë. Mundohen që xhamatit apo masës së rëndom t'u japin të drejtën e përzgjedhjes së ajeteve dhe të haditheve, si dhe të trajtimit të tyre apo të interpretimit të tyre. Dhe kjo nuk është as pak islame. Prej imanit është të respektohet hierarkia shtetërore dhe fetare. Është shumë normale që mund të ketë individ në një institucion që neve mund të mos na pëlqejnë, mund të kemi antipati ndaj tyre. Por kjo nuk e legjitimon kurse si rebelimin ndaj institucionit. Por no. Shumë a mos është një keq kuptim pak këtu ta nxjerrim në mes rreshtave diçka. Se e përmend shumë me rëndësi është kjo, edhe unë kam pa diku në për hadithet të pejgamberit alayhis salam, po dhe ulemaja kanë kushtuar rëndësi që edhe nëse udhëheqësi një institucioni caktuar do bën padrejtësi
duhet të heshtësh, të tregosh tërbije, e të bësh dua tek Allahu, me udhëzue atë udhëhec, por asesi mund ngrit kundër një që të mos hapim hapësirë për përçarje, për urrëtie, sepse uniteti ndërtohet me shumë mund. E përçarja vjen shumë shpejt, e pastaj kur ekziston përçarja në mes të vetjeve, në mes të njerëzve, në mes të familjeve, të lagjeve, ku ta di, ajo pastaj është shumë vështirë edhe për të rehabilituar. Në këtë mes, mos ndoshta, se kemi vetë në gjithë muslimanët e dim se është uniteti vlerë islame, është e kërkuar wa'tasimu bihablillahi jami'an. Wala tafarraqu. Në udhërore. Yadullahi ma'al jamaa, wa man shadda ila an-nar. Bashkohuni rreth fesë Allahut. Ndihma Allahut është me shumicën, e kush ndahet prej shumicës ndahet për zjarr xhenem. Na këtë to po i dim. Mos ndoshta po më intereson tash edhe po ta bëj një pyetje interaktive. Në shumë ajete të tjera, në shumë hadithe flitet për krenarinë e muslimanit. Mos na po keq kuptojmë këtë krenari, gjenat mos saqë nuk njohim në nështrem. E po ngatrojmë se krenaria e muslimanit, edhe atëherë kur je në hierarki, edhe atëherë është krenari. Pra edhe atëherë është krenari, edhe nuk bëhet fjalë për ndonjë sklavërizëm apo ndonjë sjellje sklavi, nëse e respektosh udhëheqjen. Pra mos ashtu esenca që ne po keq kuptojmë ku po çalojmë, se pse muslimanët edhe këtu në Kosovë, edhe gjithandaj nëpër botë, e shohim se brenda muslimanëve nuk funksionon si duhet uniteti që aq shumë është i kërkuar prej të madhit Zot. Po shumë e vërtet. Faktikisht krenaria e muslimanit është në zbatimin dhe pasimin e asaj çfarë thot Zoti në Kur'an. Ne e përmendim ajetin konkret dhe decisiv se nuk mund të jemi besimtar të vërtet përderisa nuk jemi pasues të Allahut, pasues të dërguarit të Allahut dhe pasues të dëgjueshëm ndaj udhëresave dhe ndalesave të udhëheqësve tanë. Pra, kjo neve nuk na jep të drejtën e përzgjedhjes se asaj çfarë na thot udhëheqësi. Me një përjashtim. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Kjo është hadithi i pejgamberit, i cili është shndruar edhe në dispozitë juridike islame, që nuk ka në nështrim dëgjueshmëri praktikimi ndaj krijesës kur është në pyetje kundërshtimi i krijuesit. Kjo është mirë, po në përgjithësi institucionet fetare e që për fat të mirë ne institucionin tonë të Bashkisë Islame e kemi prej më të fuqishmeve në rajon dhe kjo është vlerë për neve dhe këto duhet ta kuptojë çdo kush. Unë mund të jem, por mund të mos jem pjesë i këtij institucioni. Nesër mos e dash Zoti, mund të largohem prej punës. Kjo nuk më jep të drejtë mua me u rebelu ndaj institucionit. Mund të sankcionohem nga ky institucion. Kjo nuk më jep të drejtë mua. Se po flasim për një vlerë islame. Vlerë islame. Nuk mund ta rrënojmë, nëse kemi koncepte islame të pastra, mund ta rrënojmë më një herë. Kjo është pra. Për këtë arsye Omeri, unë nuk e vazhdova atë çfarë tha Omeri aleikum, tha la islame illa bil jamaa. Wa la al jamaata illa bil imara. Wa la al imarata illa bit ta'ah. Nuk ka islam të mirëfillt pa shoqëri kolektive, pra pa xhamat. Nuk mund të ketë xhamat pa udhëheqës. Dhe nuk mund të ketë udhëheqës, pra në realizimin e objektivave shoqërore të tij, pa nënshtrim ndaj tij. Ai ishte Rasulullah, më i përzgjedhur i Zotit. Mirë po Allahu i dërgoi ashab. Ai ka mujt me kumtu mesazhin islam vet, si Ibrahimi alayhis salam. Por Allah ka dashur ne na përçuni mesazh që këto gjëra bëhen bashkarisht. Këto gjëra bëhen me unitet, duke unifikuar qëndrimet e përgjithshme. Pastaj kur jemi tek manifestimi i unitetit, manifestimi i unitetit nuk nënkupton gjendjen uniforme të secilit prej nesh. Divergjencat mes nesh janë pasuri. Dhe këtu është keq kuptimi i madh që po bëhet. Për shkak se është mbjellur dhe është krijuar një fanatizëm aq i tepruar, klanor, grupor, por dhe individual opinionist, saqë nuk i jep të drejtë tjetër kujt për të folur ose për dhënë interpretime. Ajo që duhet ta kemi parasysh është ky. Mesazh, shpallje është ajeti dhe është hadithi i saktë apo autentik. Të tjerat janë interpretime. Interpretimi nuk është shpallje. Interpretimi është një zellshmëri njerëzore, intelektuale e dietarëve dhe hoxhallarëve, edhe të mendimtarëve studiosi islam. Kështu që
kjo krenari e cila po promovohet në shumicën e vendeve islame, e rebelimit ndaj udhëheqësve, e daljes para përgjegjësive të tyre, pra e marrjes së kompetencave të tyre në mas, në xhamat, ka shkaktuar kaos në shoqëri. Unë kam pasur fatin të jetoj edhe në tokat arabe, të studioj atje. Të jeni të bindur që shkaku kryesor i gjendjes së sotme në ato vende është pikërisht për rebelimi ndaj udhëheqësve të tyre. Ku jemi sot? Sa gjaku është dhëllur pafajësisht? Sa padrejtësit janë bërë mes muslimanëve? Kur i shikojmë këto, mos me pas besimin e fuqishëm në Allah, edhe në premtimet e Zotit që i ka dhënë Kur'an, po edhe Muhamedi sallam do të na duke e pamundur ribashkimi i radhave të muslimanëve për shkak të përçarjes në palë që ka hyrë në këtë ummet. Ndërkohë që Allahu na edukon në tjetër mënyrë, në tjetër frymë. Thot: "Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun." Ky ummet është ummeti juaj, ummet i vetëm, pra i bashkuar. Një i vetëm, si një trup. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid. Shembulli i besimtarëve në dashurinë mes tyre, në qasjen e mëshirës, në shpërfaqjen e mëshirës dhe të sentimentalitetit ndaj tyre, është sikurse shembulli një trupi të vetëm. Idha ishtaka minhu 'udhun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahri wal-humma. Në qoftë ankohet apo lëngon një pjesë e trupit, dhimbje, temperaturën, ato tër trupi përjeton. Sa mund të themi ne që po përjetojmë në ummetin si një trup i vetëm? Apo ndoshta po bëhemi dora rebeluese ndaj dorës tjetër? Pra është krejtësisht koncept i gabuar në praktikë. A mos po operojmë pak edhe në sferën praktike. Sa është interesant, na për shembull në Kosovë, se jetojmë në këto mjedise dhe i dim temperamentet e njerëzve, i dim botkuptimet. Të mundohemi ta prekim atë nervin. Çka po na mundon neve që shpeshherë jemi avantgard të përçarjes? Çka po na mungon? A mos ndoshta në ato jemi shumë popull temperament? Apo na mungojnë ajo botësia islame që i zbut si shërbeti baklavën, që i zbut zemrat, apo na mungon ajo? Apo na mungon kryenësia e kokforcia e ai baraktarizmi fisnor? Çka është duke na munduar neve që pse na këtë unitet nuk po mund ta pretojmë ta gjejmë? E çdo hidrim që mund na shfaqet atë kalojmë. Se njeriu çka mund të bëjë me fjalë, me forcë, me dhunë nuk mund ta bëjë dot. Absolutisht. Personalisht mendoj që një pjesë e madhe e xhamatit tonë, e besimtarëve, në momentin që kanë filluar të t'ja dinë rendin xhamisë, të shijojnë ato perlat e këshillave të fesë, sikur kanë marrë një vetbesim të tepruar. Shumë edhe japin të drejtë vetes tash t'i shtin sy ligjëratave të hoxhallarëve, t'i shtin sy organizimit të institucioneve, këti gjithçka në lupën e kritikës e të mbjelljes së urrëties tek të tjerët. Pa ditur takatin se si funksionon, sa ka kapacitetin e imam, sa ka kapacitetin e institucion, se këtë njerëzit nuk janë barabartë. Shumë vërtet. Edhe mundohen sikur amo pa harrojnë se me ato fjalë që po i folin në adresë të një hoxhe, kundër një hoxhe, kundër një institucionit, kundër një teorie fetare, po harrojnë se po mbjellin urrëtiet tek të tjerët, po mbjellin dyshimet tek të tjerët. E plot hadithet pejgamberit alayhis salam kemi që pe dhan, pe paragjykimeve largohuni. Personalisht kam pasur rast me njerëz duke biseduar, kur ajo ka shfaq një mllef. Ai ishte shumë i pastër, shumë me një jetë mirë, por i manipuluar. Kishte një mllef kundër institucionit të Bashkisë Islame, në ndërkohë duke biseduar u dorëzu njëri. U ndal. Sa se po s'kem ditë. Po se keni ditë se gjithë keni ndërtu koncepte anti-institucion, anti-Bashkisë Islame, anti-filan hoxhe me thashetëmet rrugëve. Shumë vërtet. Nuk keni nejt, pastaj edhe kam plot raste tjera që më kanë thonë se kur kam nejt me filan hoxhën, jam habit, ai nuk është që s'kam menduar që më kanë thonë.
Paramendo, na musliman, të udhëhequr të porositur për Allah, që mos ndërtojmë botkuptime, bindje, bilgari hake pa të drejtë e me ato që na servohen për gjithë secilit e pa fakte, pa baze, pa kurrë, na bashkë na musliman i përvetësojmë këto pikpame. Që është gabim, edhe këto pastaj sikur po bëjnë të lashe na të prirur pak që t'i sjellim to muhabete, prandaj nuk është rastisht ato këshillat e Islamit, ama çka mendosh e çka zihet si shqetësim në zemrën tënde diçka tjetër. Në çat moment që e folësh fjalën ki përgjithësi, patjetër. Se nuk është fjala më veç e jotja. E ke nxjerr fjalën te ai që ke thonë, ke ngjall një urrëtie për dikon, ke mbjell një qëndrim të panevojshëm. Shumë vërtet. Ke përgjegjësi për këtë fjalë mo, se duhesh me shkuar me kërku hallallah nëse ke thonë pa vërtetën. Po, mendoj se shkaku kryesor i kësaj gjendje të përçarjes në mesin e muslimanëve është pikërisht mungesa e sinqeritetit. Çështja e temperamentit si shoqëri, e kryenëqësisë, ndoshta edhe varfërisë e gjendjes së dobët ekonomike, janë elemente që mund ta vështirësojnë ose mund ta avonojnë unifikimin e muslimanëve, mirë po nuk është kjo kryesore. Mungesa e sinqeritetit në zgjidhjen e këtij problemit, i cili nga brenda është duke shkatruar ummetin në tërësi e shoqërinë tonë në theks të veçantë. Sahabët ishin shumë më kryenësh para Islamit. Shumë ishin më temperament se sa ne, ishin shumë më të varfër se sa ne. Në për momentin kur e kuptuan mesazhin e Islamit, kur e kuptuan peshën e fjalës së Zotit, peshën e traditës së Muhamedit Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ata ju nënshtruan sami'na wa ata'na. Dëgjuam dhe u bindëm, ju nënshtruam. Ata e kuptuan vlerën e kësaj pune dhe njëherët edhe e kuptuan se një shoqëri e cila ndërtohet mbi parimin e përçarjes dhe armiqësisë, sikurse e kishin dikur, ajo shoqëri është e cekët. Është shkurtpamse. Ajo shoqëri e ka vuan nga kufizimi i konceptit të njohurive bazë të vlerave njerëzore. Prandaj Islami u hapi sytë e zemrës atyre. Edhe gjitha këto vlera islame e përshkuan botën në tërësi. Gjithashtu thirrja islame, e që në veçanti na specifikohet neve si hoxhallar, gjithë dietarët anë kënd botës, është që fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war Rasul. Unë nuk ka be filozofin fe, shumë është e kjo, po na po e vështirësojmë, na po e komplikojmë më shtepër sa që po na duket që nuk kemi zgjidhje tjetër përveç se ta pranojmë këtë gjendje siç jemi. Na këtë problemin e kemi te tekalimi vetvetes. Kjo është. Këtu kur s'po mundemi, ka thon Zoti kështu, pe di. Po. Amo ai nervozizmi jam po më përmbys. Pra me një fjalë, na nuk jemi integruar tërësisht në Islam. Po. Udkhulu fi silmi kafa. Hyni në Islam, integrohen në Islam tërësisht dhe plotësisht. Jo të jemi selektiv. Unë e pranoj këtë ajet sepse po më përshtatet mua. Unë e praktikoj këtë hadith sepse mua po më përshtatet. Po njeriu veç ka kalu tash fanatizmi i tij, qoftë medhebor, grupor, klanor, sido që ta quajmë, ja ka verbuar sytë atij. Edhe ai nuk sheh më me atë syrin kritik. Me po ai gjonat i trajton me teket e tij, me epshin e tij, dhe bëhet robi i epshit pa e vërejtur fare. Ndonse në masë paraqet si fetari. Mi pa është fetari bosh, është fetari e zbrazët. Bëhen fjalë për musliman kontrovers. Po. Ndryshe e kuptojnë Islamin, ndërsa ndryshe e manifestojnë atë në jetën praktike, familjare, edhe në familje. Shpeshherë në nuk do të thotë pse një burrë ka e përsin në raport me gruan, e përsin muskuloze. Shpeshherë gruaja ka drejt. Normalisht. Ata tash në këto relacione nuk është në gjendje burri me kuptua, me pranuar, me thonë ki drejt, ti ki sakt. Po. Po është. Mbyllim pak, jemi në minutët e fundit të emisionit. Kemi disa pyetje që janë bë, mirë po unë me një fjalë do të mundohem ta përmbyll edhe një përgjigje përfund Orhan Efendi. Përmendet më herët misafirin që e kishim para 2-3 nete, Mulla Fetahin. Përmendja e atë unitetin ndërmjet njerëzve që ishte në përgjithësi, kishte familje cilët ishin ndëmtuar, të mbytur, mirë po të gjithë banonik të pajtohen me qindra mira familjet pajtohen
të falin gjaqet e të mbytyre të tyne. Rasti njëjtë na ndodhi pas vitit 90, 97, 98, 99, ndimi i madh i vogël u çunu ban bashk, pa marrë parasysh cila parti ka qenë, kush ka qenë, me kon ka qenë, gjithë u ban në ombrellën e UÇK-s. Aty gjithë morën pjesë, qëllimin e kishin që vetëm të largohej armiku. Mirë po, aty ku duhet të ndalem. A thu, a ka shku në vend ai amanetit që në kanë lënë jo veç edhe mjashari, se na shpesh herë kur po vinë festimet e ndryshme, përvjetoret e ndryshme, kemi bërë si tradit nga një slogan, bac u kry, bac u bom, bac kjo. A thu ka qenë amaneti i edhe mjasharit edhe dëshmorëve tjerë të vendit që unitetin, mesin e popullatës tonë, në veçanti në mesin e udhëzët tanë tjetë në këtë mënyrë, ashtu si shështani apo në mënyrë tjetër. Përmendëm edhe në thani pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pra në çfarë formë është kërkuar. Po edhe një teleshikues thotë, çka duhet bëjmë që mos përçana, edhe për gjërat imta mos ta urrejmë njëri tjetrin se këtu po fiton pala tjetër. Kjo nuk ka hije pasazet të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pra, pas gjithë atyre dëshmorë, pas gjithë atyre viktimave civile të cilët u vranë në luftë, a thu, shkojnë në vend amanetit tyne, e kanë kuptu amanetin këta që metën në gjallë, qoftë krahu i luftës, po qoftë edhe krahu tjetër i politikanët e cilët dolën pas lufte. Gjithmonë nëse sa herë i përjetojmë rënien e dëshmorëve, për çka ranë ata? A ranë për një interes familjar, a ranë për një interes personal? Për çka ranë ata? Për çka dhanë jetën? Zotin e ka fa një jetë, edhe gjithë e duam, gjithë dëshirojmë që ta shfrytëzojmë në mënyrë më të mirë, ta jetojmë. E dëshmorët këtë jetë e dhanë. Nëse përjetojmë kësaj, shumë marrim leksion për veprimet, për qëndrimet, për fjalët, për gjithçka në jetën tonë që veprojmë që udhëhiqme. Ata ranë për interes, u bon kurban i lirisë, ranë për interes tonë. Edhe njeriu me mend krye, me vedije të plotë, nëse e din se një veprim është duke i bërë dëm popullit, dohet të udhëhiqet për ideale, dohet ndalet. Çka duhet bëjmë, se është shumë gjatë edhe vërtet ka njerë na vjen keq edhe për dëshmorët, edhe për invalidët, edhe për veteranët, dë vjen keq, se njerëzit sot nuk kemi kohë me humb një gjysmore, një orë me dalë me dikën. Ama dikush ka humbër muaj e vite e ka hes një përplumba. Ka humbër edhe jetën. Ka humbër edhe jetën. Sot plot veteran e invalid që kanë mbetur gjallë i vujnë pasojat traumat e luftës. Ata që kanë qenë dini që ka është trauma e luftës. Dashje pa dashje, se kur përballesh me vdekjen, 99% se kime vdekje, e 1% kime shpëtu, ajo bën traumë. Ama ata dhanë shumë, ata bën shumë, edhe ne zimi për gjëra të parëndësishme, për aspekte individuale, për baraktarizma, për teke, gjëra formale. edhe fare nuk korrespondojmë me idealin e tyre për mirëqenien e popullit. Gjithçka që shkon kundër mirëqenies së popullit është kundër idealeve të dëshmorëve, kundër luftës që kemi bërë. E çfarë duhet bëjmë? Çfarë duhet bëjmë? Më duket ishte pyetja edhe si ne si musliman. Kur gjë nuk kërkohet më shumë, muslimani duhet të mendojë ndershmërisht dhe vetëm ndershmërisht. Kur mendon kësaj, mendon për të gjithë. Po si? Nuk bëhet kiameti nëse nuk pajtohesh me dikën në një aspekt. Ndërkohë që në 99 të tjera pajtohesh. Me drejt e mirë shembull një dietar, thoshte sikur me hym në një hotel, i cili ka 100 dhoma, 99 i ka të hapura, por një ka të mbyllur. Edhe kur dalësh tush, këtë hoteli ishte mbyllur. Na jemi në gjendje me rënu njerëz, me shkatru individ, për çka? Pse për një x arsye, për një x
çështje ku ta di, edhe bën sebeb që na mu përçare, e pastaj kjo përçarje bëhet, çush e tha Afozi më herët, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Mos u ndani se një person bëhet arsye me mbledh pas vetit edhe shumë të tjerë bëhet një rrugicë. Po kur nëse e ndjekin këtë trend edhe shumë të tjerë bën shumë rrugica. Edhe ku mbet ai dyreki i islamit e i muslimanëve. Ku mbet ajo që ka qenë e trasuar prej kohës pejgamberit alayhis salam deri sot. Nëse na po lëndojmë me gjithmonë. Prandaj nevojitet për muslimanëve te kalimin e vetvetes. Nëse diçka s'na pëlqen në shoqëri, mundohu me mjete të arsyeshme me rregullu këto. Po jo me këso linçime, me këso rrënime, me shkatrime, me përçarje, me mbjellje të urrëties, se këto pastaj neve po na kushtojnë edhe si popull po i vujmë edhe si bashkësi muslimane, jo si institucione kanë fjalën, si bashkësi muslimane. Si e tërësishme, na jemi këtu si bashkësi muslimane në Kosovë Madhe. Por me na pyet, a jemi për një me? Këto është problemi që na s'mund ta tekalojmë vetveten. Duhet t'ja vëmë gishtin kokës, edhe në ato që janë idealet e islamit, ato janë fundamenti jonë. A bashkohemi rreth tyre, se na dim ka pas grupacione në historinë islame, ka pas të ndryshme. Ama i kanë pas ato trungun. Sikur me thonë lisje ka një trung. Atë nëse jemi të gjithë mrena trungut, e për ndonjë deg diku çalem ata, se të rëndësishme me na përqa. Absolutisht. Sot plot musliman, po marrë pak në një minutë, sot plot musliman përqami njëri me tjetrin, e këqyem njëri tjetrin shtrembër. I kemi bë gjërat parëndësishme të fesë, i kemi bë postulate qendrore. Për shembull, ku t'i vëmë durët gjatë namazit? E kemi bë çështje kryesore që gjersa edhe nëse fare, tash po them këtu publikisht se mund të më marr dikush për të madhe, nuk është fare e rëndësishme në namaz ku do t'i vendosim duart. Ama grupacione të caktuara që na kanë ardhur në bashkinë tonë muslimane në Kosovë dhe në troja shqiptare, kur fillojnë e shenjtërojnë këtë vendosjen e duarve vetëm në një pozicion, edhe ju tjerë që nuk i vendosni sikur unë e sikur ne duat në këtë pozicion, ju nuk keni të bëni asgjë me islamin, ju keni dalë për rrugës drejt. Logjika linçuese përjashtuese. Kjo mbjell urrëtie, mbjell përçarje. Nuk po thon sikur që kanë thënë imamët e mëdhëbeve, se edhe ajo formë e faljes namazit është në rregull, edhe kjo formë e faljes namazit është në rregull, që janë të pranuara në islam, e që i kanë shoqëritur ulemaja. Por kanë ardhur me një logjikë të re, se jo, ti që i ke vendos duart nën këthinj, nuk je në rrugë drejt, që duhesh me vendos duart në gjoks. Logjik përjashtuese, logjik urrëse, logjik përçarëse. Pra këto janë ato që ne do t'i tekalojmë për gjithçka, sepse kemi shumë gjëra, 99% i kemi që na përbashkojnë, e këto janë cikrima që më na ngjall urrëtia për çfarë. Nëse lejoni, ndoshta është fundi i emisionit, unë mendoj se është nevojë imediate prej instancave më të larta të ligës së dietarëve botror e deri tek ne këtu si hoxhallar të kësaj shoqërie, që të përpilohet një platformë unifikuese e ummetit si bashkësi e përgjithshme. Për arsye se po lëngojmë shumë prej kësaj përçarje dhe për fat të keq kjo sa vjen edhe po shtohet. Në qoftë se një gjendje e tillë vazhdon, kam frikë se do të jetojmë në greminën e thellë të armiqësisë mes vete. E si pasojë e kësaj nuk do të jemi në gjendje të realizojmë pastaj objektivat e legjislacionit islam. Ne gjërat që na bashkojnë i kemi shumë më tepër se sa ato që na ndajnë. Objektivat fetare dhe detare në këtë shoqëri ku jetojmë janë vlerat që të gjithë neve na bashkojnë, për realizimin e cilave ne do të pyetemi para madhërisë së Zotit xhel xhelalu. Çështja e koncepteve të ndryshme, perceptimeve të ndryshme, e përmendëm më herët, është vlerë. Përgjithsisht, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war Rasul, nëse keni divergjenca mes jush, dhe kjo është e përgjithshme, qofshin divergjenca ideologjike, qofshin juridike, qofshin ekonomike, politike, por që ka të bëjnë me shtetin islam, kthehuni tek Allahu dhe tek i dërguari, madje e përmend rëndësinë e lartë kësaj që po thot Zoti,
in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Pa kjo ka të bëjë me imanin. Nëse me të vërtet besoni në Allahun dhe në ditën e gjykimit, si dy shtyllat të besimit në Zot, atëherë ju detyrimisht duhet të ktheheni dhe të referoni burimit kuranor dhe atij pejgamberi. Të gjitha inatet, të gjitha interpretimet tona, qofshin individuale apo grupore, të gjitha pretendimet tona nuk kanë bazë përderisa dhe nuk vlen, nuk bazohen në Kur'an dhe në Sunet. Këto e kemi zgjidhjen, edhe si umet, edhe si shoqëri. Megjithatë, elhamdulillah në shoqërinë tonë ka mirësi të shumta. Besia islame me xhallarët po luan rol konstruktiv në këtë aspekt, pa në ruajtjen e unitetit gjithë shoqëror. Këtë ka bërë edhe para luftës, gjatë luftës dhe po vazhdon ta bëjë edhe pas luftës. Lutim Allahun që ky institucion të fuqizohet çdo herë më tepër, ndonse po mbijeton juridikisht si pas status definuar, po e ka dëshmuar fuqinë e saj praktike në popull, dhe kjo është një vlerë që duhet ruajtur vallahu. Ne jemi edhe shkojmë, institucioni mbetet. Ky institucion është bartur me përgjegjësi, me sakrificat shumta dhe duhet vazhdojmë me sakrificat më tepër nga ana jonë dhe pasardhësve tonë. Përndryshe, nëse në të kundërtën veprojmë diçka tjetër, atëherë dëmi është i përgjithshëm. Kjo është një shtëpi e përbashkët që ka një Zot shtëpie që udhëheq atë. Çdo rebelim ndaj kësaj shtëpie është dëm i përgjithshëm. Do të shkaktojë ndarje kundër koncepteve të Kur'anit të fesë islame. Absolutisht. Zoti ju shpërblet. Faleminderit, Hafiz Osman, doktor Orhani, falenderoj që sonte të ishit me neve në këtë natë i muajit bereqetshëm. Vlar Zoti që këto net të bereqetshme, ashtu siç po flasim për tematikat ndryshme, ato që po na interesojnë, në veçantë këto që janë aktuale, këto tematika që po lëngojmë në këtë aspekt shumë këto vitet e fundit. Vlar Zoti që spaku prej vetvete tona të fillojmë të përmirësimin më pas tek institucionet më të larta të vendit tonë, ashtu që të ecim përpara së përparimin të gjithë dhe. Faleminderit. Faleminderit të shkues, ashtu siç përmendën edhe mysafirët e mi këtu në studion e TV Besës nga konaku i xhamisë Sinan Pashës. Vlar Zoti që për ato problemet të cilat i kemi të mundohemi t'i zgjidhim mes vete, unitetin të ruajmë dhe atë mos bëhet sebeb, mos bëhet shkak një gjë e vogël, që përmendëm mysafir, gjërat e imta të na shkatërrojnë neve mes familjeve, mes shoqërisë dhe të përçohemi ashtu siç bëhen shoqëritë jo përparimtare. Duke e dëshiruar si fyr të këndshëm, përshëndes. Selamun alejkum wa rahmetullahi taala wa barakatuh. Faleminderit.